Mirë mëngjes, mirë mëngjes shikues të dashur. Mirë se po takohem edhe sot në emisionin Alarm Son pas ka marr malli. Edhe sot, si çdo të han tjetër, po e fillojmë kështu mbar edhe këtë javë. Me mysafir në studio, me kronika të ndryshme, informacione të cilat do t'i sjellim përmes ekranëve tuaja edhe sot. Fillimisht po shkojmë te titujt kryesor të shohim se çka sot mund të ndiqni në emisionin Alarm. E kemi Prishtinën para titujve. 8 maj, dita botërore e kryqit të Koç. Sot shënohet kjo ditë në mbar botën me qëllim për të rikujtuar punën e arzakonshme humanitare të miliona profesionistëve dhe vullnetarëve të përkushtuar në të gjithë botën. Në ndër të kësaj dite do të ndjekim një material së bashku. Shërbimet, trajnimet dhe investimet në CADS për të gjitha këto dhe jo vetëm, do të flasim në studio me drejtorët e këtyre sektorve të CADS. E kemi Sabri Tërnova, drejtor për shërbime me konsumator në CADS. E kemi Valbona Kadriaj, drejtoresh për cilësi, sigurie, trajnime dhe drejtorin për investime Faruk Gjukaj. Edhe sot, si zdo të në loja shpërblyse Memory Game, tashmë po besoj të gjithë jeni mësuar me këtë lojën shpërblyse ku se cili shikues bi moshën 14 që mund të inkuadrohet dhe të marrë shpërblimet të cilat do i zbulojmë gjatë emisionit. Lansohet shqip.al transkriptim në gjuhën shqipe. Për këtë dhe faqe e cila është lansuar para pak ditëve që ka mundësuar këthimin e gjuhës së folur në gjuhën të shkruar me anë të inteligjensë artificiale, dhe flasim në studio me Blinera Fazliaj dhe Vesa Bërdynaj. Këto pra ishën disa nga tituj kryesor, por nuk janë vetëm këto që do të mund të ndiqni sot gjatë emisionit Alarm. Pa unë bërko, informacionin e parë, për e marim nga kolegja jonë Djelza Daka. Mirë mëngjesi, Djelza. Mirë mëngjesi. Si e sot? Mirë, falinderit, si e sot? A ke pushu, a ke pas par vikendja ju? Pas ati motit mirë në vikend. Kena marë vitamin D, na u ka ndrejt disponime, veç pak qëto dhe gjia që të kjatë, mirë është ta ide. Kemi marë shumë energji, pra ndaj kemi vazhdoj avën shumë mirë. Atëherë, po vazhdoj me parashikimin e motit. Dita e sot me në vendin tonë do t'jetë kryesisht me vranësira të lehta dhe me intervale me diell, ndërsa gjatë pas ditës pritet të ketë dërreshje të lehta të shiut. Temperaturën minimale do e mbaj Gjakova me 10 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalja do t'jetë në Ferizaj me 24 gradë Celsius. Edhe dita e nesër me në Kosovë do t'jetë kryesisht me kushtet të njëjta atmosferike. Temperaturën minimale do e mbaj Gjakova me 8 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalja do t'jetë në Ferizaj me 19 gradë Celsius. E tani do t'vazhdojmë pak në Shqipëri, ku do t'kemi mot kryesisht me diell. Temperaturën minimale do e mbaj Korça me 8 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalja do t'jetë në Berat me 26 gradë Celsius. Edhe dita e nesërme në Shqipëri do t'jetë kryesisht i kthjellët dhe me diell. Temperaturën minimale do e mbaj përsëri Korça me 7 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalja do t'jetë në Shkodër me 25 gradë Celsius. E tani do t'vazhdojmë pak tek Maqedonia e Veriut, ku do t'kemi mot kryesisht me vranësira. Temperaturën minimale do e mbaj Struga me 7 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalja do t'jetë si gjithmonë në Shkup me 23 gradë Celsius. Edhe dita nesërme në Maqedoni do t'jetë kryesisht me vranësira të herpasershme. Temperaturën minimale do e mbaj Struga me 8 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalja do t'jetë në Shkup me 18 gradë Celsius. E tani do t'kalojmë pak tek Evropa, ku do t'kemi mot kryesisht me temperaturat ulta dhe me rreshje të shiut, ndërsa pjesa tjetër e kontinentit do t'jetë me temperaturë stabile. Temperaturën minimale do e mbaj Oslo me minus 2 gradë Celsius, ndërsa jo maksimale do t'jetë në Vjenë me 25 gradë Celsius. Edhe dita e nesërme në Evropë do t'jetë me kushtet të njëjta atmosferike. Temperaturën minimale do e mbaj përsëri Oslo me minus 2 gradë Celsius, ndërsa jo maksimalja do t'jetë në Paris me 18 gradë Celsius.
Atëherë, Katrina, kaq kisha për parashikimin e motit në Kosovë rajon dhe më gjerë. Faleminderit shumë, Djelza. E ne do të shihemi përsëri nesër. Shihemi nesër e pas një ditë mbar, miru pafshim. Në ndërkohë, ne po ikim tek portuali atvlive.tv të shohim se cilët janë tituj kryesor, çka mund të lexoni sot në këtë portal, me çka mund të informoheni. Po shkojmë lajme e parë mbi popullimin e shkollave në kryeqytet, ndikon edhe në cilësi. Sigurisht kemi probleme me rjet, diçka ashtu shku ka dalë. Të shohem, e kam internetin tam, telefon s'kam nevoj për regjia, faleminderit shumë. Deri sa të kyqemi në portal, edhe pse në dalje nuk mund t'i shohim me qenë se të shqetësika kemi probleme me rjetë. Atëherë, shtatë dhe djelëza, temperatura momentale në kryeqytet po shënon 13 gradë Celsius, sot gjatë ditës pritet të kemi motë me vranësira, po do të kemi edhe intervale kohore me djelë, deri sa të rregulloj internetin. Po pse, a lidhemi me Melorikun, shkojmë me sport? Po eftojmë Lorikun, na informoj për sport, pasaj du të rikëthejemi në portal. Mirë më gjithë, Lorik, mirë se jërë dhe... Që shje sot? Super, kogja mirë. Qëto dy ta ka marrë shumë mirë me marrë. Na ka marrë koha mirë edhe s'jo mirë diçka me sport. Bash po më interesën mi marrë disa informacionit, qka katëri. A ke këshur Milanin? Jo, jo, heq, krejtë më ka likja. Koha e mirë ditën ka lujnë nëse s'ga bërë. Po, ka fitu për nërlatsës. Në fitore, gëgjatë Në verën e 5 nëse s'ka bëjë në ligë në Italisa. Po, fiks është edhe endet në garë për me siguru një verën e Champions, sepse gara shumë e fort në këto pozita që të dërgojnë në ligën e kampionëve për sezonin tjetër. Roma... Në rëndësi, këne i ka punë ma mira. Po, Champions i ka punë ma mirë. Ja, në është me të mërkurën, veç fillon ndeshje e parë gjusën finale kunder Interit, e që Interi e morë një me të vim gëgjat madhë këtë fundjavë ku e më poshtë i Romën, një derbin kërësor të kësaj fundjavë në Ligën Italiane. Ky rezultat edhe dërgojnë në pozitin e 6 Romën, që edhe mund t'alë jashtë tërsisht garave evropiane për sezonin tjetër. Po e kësha fillu direkt me kryendeshën e sportit vendor atë në mesë PES dhe Trepqës, serinë e 2 finale, ku e fitoj peja me rezultat të thellë 107-79. Më të dalluarit të skuadra pejane ishte në gjellën 8 me 22 pik dhe të kërcime 8 asistime, se dhe kapiteni Arti Hajdari me 18 pik, 1 asistime me 3 kërcime. Gana tjetër, 18 pikët e Drilian Hajrizit nuk ishen të mjaftushme që Trepqa të sigurante një rezultat pozitiv në Karagaç. Dje dhe kolegu ju në Zeqir Hasani ka realizu një kronik ku ka për tjullu nga ofër një garë në Drag Race e cila është mbajt në palestrë, në pistën e vjetër të aeroportit, ku fitues doli garues si Leotremi Sufi që në garën prej 400 metra shë përmbylli për 9 sekunde 425%. Gjithashtu e kemi pasur në fundjavë ndeshjet e Superligës së Kosovës, ku kryendeshja AIKA të gjithë sezonit është filluar dje, ajo në mesë dritës dhe Balkanit, ndeshje që do të pritë të apërcaktoj edhe fituesin e titullit për këtë edicion, Balkan doli fitues, por me gjithat edhe pas fitores të dy skuadrat tashmë kam pikë të njëjta me 66, por me përshkak të golja varajit drita mbetet ende në vendin e parë, e kemi pasur Drenicën që humbja e kësaj fundjave... Kanë? Drenicën. Po, Drenicën. Që humbja e kësaj fundjave... Drenicën, më s'ma shtrava. Humbja e kësaj fundjave veç e dërgoj për fakt të keqë për herë të parë në histori tyre në Ligën e parë të Kosovës. E dërgoj një ranglisë më poshtë. Pasaj ndesha me Slapit dhe Frizajt përfundoj 0-0 dhe Prishtina me Gjilanin pashtu 0-0. Mi po përkrej këto qaj për i diskutum, po i ftoj shikuese që të ndjekim kronika që i kemi përgatitur për ta. Mirë. Sulmet e leta, është topi i tretë radhazi i humbur dhe shini kundër sulmen.
Shpeja ka barazuar serinë e fitoreve të finales së play-offit në Superligën e Kosovës, pasi mposhti Trepçen me rezultat të thellë 107-79. Pejane të nisën furishëm deshën e palestrën Karagaci, i cili ishte i stërmbushur me tifoz. Madje disa minuta shkuan dhe nuk po lejonin asesi të shënoj Mitrovicasit. Pjesa e parë e kësaj përballje u karakterizua me dominim total të skuadrës vendase, të cilët edhe mbyllën me diferencë të thellë 57-32. Në pjesën e dytë, Pejanët vazhduan dominimin e madh ndaj kundërshtarëve, megjithatë që reku i tretë ishte i barabart 24-24, kurse i katërt u mbyll me rezultat 26-23. Në fund, skuadra nga Peja triumfoi me rezultat 107-79. Më të dalluarit e skuadra Pejane ishin gjallën 8 me 22 pikë dhe të kërcime të asistime, si dhe kapiteni Arti Hajdari me 18 pikë një asistime të kërcime. Nga ana tjetër, te Mitrovica se 18 pikët e Drilon Hajrizit nuk ishën të mjaftueshme për rezultat pozitiv në Karagaç. Garuesit më të mirë në Kosovë, por jo vetëm, u mbledhën në pistën e vjetër të aeroportit ndërkombëtar Adem Jashari për të treguar fuqinë e veturave super të modifikuara e jashtëzakonisht të shpejta në garën Drag Race. Në këtë show automobilistik, përveç garuesve nga trojet shqiptare, kishte edhe garues nga Anglia, ishte Owen Smith i cili ekskluzivisht për ATV tregoj më shumë rrëth veturës e ti. Yes, yeah, so it's the second time in Kosovo. Është hera e dytë në Kosovë. Është Honda K20 stock engine, 500 km dhe 350 kuaj fuqi. Është i prodhuar në vitin 2010. Ka qenë supercharged. Më kanë thënë të vi në Kosovë dhe kanë përshkruar 5000 km për të ardhur këtu. For drag racing, 3000 miles to get here, come home. Shabaneja. It's going on Facebook. Owen Smith numër 1. Por se sa e vështirë është që të organizohet një gare tillë në Kosovë, tregon njëri nga organizatorët Nehat Çitaku. Po gjendemi pra në pistën e aeroportit të vjetër në Prishtinë, në ditën e dytë të gares Drag Race 2. Dje ishtin dikur mbi 23-4 garues, cilët garuan në disiplinat 16, 15, 14 dhe 13 sekunda, do më thonë për të kaluar gjatësinë e shtegut prej 402 metrave. Ndërsa sot është dita e shumë e mirë pritur, për arsye se është koha edhe mirë, edhe gara do të jenë më të shpejta në disiplina 12 sekonda 19.98. Gjithashtu mund t'ju informoj se kemi interesim të mjaftueshëm. Ndër të tjera, Çitaku tregon se çfarë shton konkurrencën dhe interesimin e garuesve në Drag Race. Kemi disa vetura të reja, çka kemi garues që kanë ardhur nga Anglia, kemi nga Shqipëria sigurisht, edhe kemi pjesë marrës në Skender Potera, cili është rekordmen i stazës, besoj që do të tenton të thyj rekordin i stazës. Shumë garu se kanë idol, në më thonë, njërën e vozitjes të Skenderit, kështu që pjesë marrë ati sigurisht që eshtën vlerën e këti dhe eshtën interesimin e përgjithshëm për këtë garë. Vlen të përmendet për derisa ekipi ynë që ndroj të kjo pistë, kushtet infrastrukturore lënin shumë për të dëshiruar. Kujtojmë se fituesi kësaj gare ishte Leutrimi Sufi në shtegun 400 metra me kohën 9 sekonda 425/100. Çfarë Teo, çfarë gola të bukura. Fiksa dhe ne ka paka shumë ngjashme ne ka dhënë edhe kundër Atalantës, se nuk ka bëj. Kur është njështë prej gol, në gol, veç për dalim prej këti rasti në golën e parë kundër Atalantës, veç ka hi në zonën 16 meqet dhe ka shënu. Wow, për ndryshe na po le urime gjithë fansave, Skudin Kosovë nuk është që, a ka shumë pak në duket. Edhe mas 33 vjetëve herën e fundit kërë kam fitu në kohën e Diego Armando Maradonës, edhe tash në kohën e Osimhenit. Edhe Rahmanit të cekin. Po dhe Rahmanit, një me i nagzu ma shumë për Rahmanin, me qenë se është edhe lojtar në Napoli. Ndo një ndeshje tjetër që të të zhvillohet? Sot në plan nuk janë shumë ndeshje të rëndësishme, të themashtu më shumë në Premier League, si do masë në
Bundesliga, e luajn ekipe që janë të luftu për mbjetesë, por ndonjë derbi që kishim specifikuar nuk ka. Mirë shumë, faleminderit shumë për gjitha këto informacione që i ndajte me neve, kemi mbetur bërë sportalit, ne po i kemi pak me lajmet e fundit, çka shikuesit mundën me lexu sot në portalin atvlive.tv. Përndryshe kemi Prishtinën në dalje, po e shohim hyrje nga Veterniku, për momentin nuk duket se ka ndonjë kolon ose komunikacion të dendur, po besoj që është akoma herët. Atëherë, e kemi lajmen sot vizit në Kosovë, kryetarin pa një parlamentit të shtetit Austris, Wolfgang Sobota, i cili do të vizitoj Kosovën gjatë vizitës së ti, do të zhvilloja një takim me kryetarin e kuvendit Glauk Konjufca. Kjo është bërë ditur e përmes njoftimit në mediat zyrtare, që do të zhvilloja edhe këtë takim. Takimi pritet të nisë nga ora 11:30 dhe pas takimit do të mbaj konferencë për media. Kemi edhe lajmin tjetër, kur t'i spranojmë Republikë Sërbe në Kosovë. Kryeministri Albin Kurti të dielën para gazetarëve tha se ekipi menaxhues për hartimin e draftit për asociacionin ka përfunduar misionin dhe funksionin e vet pasi u pyet për shkarkimin e tij. Bashkimi Evropian kritikoi vendimin e qeverisë kosovare duke cilësuar si shkelje e frymës dialogut. Por, kryeqeveritari deklaroi se lirimi i ekipit nga detyra ishte gjëja më e natyrshme dhe logjikshme, me që ai ka kryer punën e vet me prezantimin e draftit në Bruxelles. Kurti foli edhe për propozimin e tij për vetë menaxhimin e komunitetit sërb, për të cilin tash tha se nga ndërmjetësit s'mori përgjigje e pala sërbe asë që deshi ta lexoj. Në Bruxelles ai paraqiti 9 nenet e marveshës, si pas ti, shkeli Serbia, ku bëri të ditur se në takim, konfirmua dakordimin mes dy vendeve që është valid. Hapat e radhës, dialogues, kryeministri deklaroi se do të mësohen në takimin e ashëm që pritet të mbahet gjatë këti muaje. Policët dhe zjarfikësët në pritje të shtesave për rrezikshmëri, po lexojmë edhe këtë lajm të fundit, atëherë edhe këto na dështoj rrjeti, interneti dhe kyqja në të. Në ndërkohë, do të kthehemi sërish sigurisht tek lajmet kryesore të ballina, çka mund të lexoni në atvlive.tv, ne pa humbur kohë, po shkojmë me historien e parë për sot që kanë përgatitur kolegët e emisionit të mëngjesit. Alan, do t'ju informojmë më shumë për historikun e ditës së shënohet sot, atë të kryqit të Kuq dhe gjysmëhënës së Kuqe. Dita botërore e kryqit të Kuq është një kohë për të festuar frymën e humanitarizmit dhe për të njohur individët që bëjnë ndryshime në komunitetet e tyre. 8 maj paraqet mundësi të jashtëzakonshme që të jepet mirënjohje për punën humanitare të cilën e kryen për çdo ditë miliona profesionistë dhe vullnetar të përkushtuar në gjithë botën. Kryqi i Kuq u krijua me iniciativën e Henry Dunant, i cili ndihmoi ushtarët të plagosur në betejën e Solferinos në vitin 1859 dhe më pas loboi tek udhëhecit politik për të ndërmarrë më shumë veprime për të mbrojtur viktimat e luftës. Dy idejët e tij kryesore ishin për një traktat që do t'i detyronte ushtrit të kujdeseshin për gjithë ushtarët e plagosur dhe për krijimin e shoqërive kombëtare që do të ndihmonin shërbimet mjekësore ushtarake. Dunanti hodhi idejët e tij në një libër fushate i titulluar Një suvenir i Solferinos, botuar në vitin 1862. Komiteti i mërçënies publike në qytetin e tij të lindjes në Gjenevë i mori ato dhe formoi një grup pune, i cili së pari u mlodh në shkurt të vitit 1863. Tetorin e ardhshëm u mlodh një konferencë ndërkombëtare për të zyrtarizuar konceptin e shoqërive kombëtare. Konferenca ra gjithashtu dakord për një emblem standarde për të identifikuar personelin mjekësor në fushën e betejës, një kryq të Kuq në një sfond të bardhë. Në kaq stem
magjis më hënës së kuqe u miratua nga perandoria osmane në vitet 1870. Në gusht të vitit 1864, delegat nga një duzin vende miratuan konventën e partë të Gjenevës, e cila vendosin një kuadrë ligjor rreth këtyre vendimeve dhe e bërit të detyrueshëm për ushtrit që të kujdeseshin për gjithë ushtarët e plagosur nga cila do anë që ishin. Këto zhvillime e vendosën Komitetin Ndërkombëtar të Kryqit të Kuq në origjinën e lëvizjeve ndërkombëtare të Kryqit të Kuq dhe Gjysmëhënës së Kuqe, sot duke grupuar shoqëritë kombëtare dhe federatën e tyre ndërkombëtare dhe të së drejtës moderne ndërkombëtare, katër konventat e Gjenevës të vitit 1949 dhe tre protokollet e tjera shtesë të vitit 1977 dhe 2006. Në fillim, detyrat e KNKK-s ishte të inkurajonte krijimin e shoqërive kombëtare. Operacioni i parë i saj në terren ishte në vitin 1864, gjatë luftës midis Gjermanisë dhe Danimarkës. Delegat u dërguan për të punuar në secilën anë të vijës së frontit. Kjo paralajmëroi fillimin e rolit operacional të Kryqit të Kuq si një ndërmjetës neutral ndërmjet paleve ndërluftuese. Idetë e Dunantit e gjetën një përgjigje pozitive midis liderëve dhe dashamirësve, grupeve të mirëqenies dhe publik. Në vitet në vijim, shoqata kombëtare u krijua në të gjithë Evropën. Konventa e Gjenevës u përshtat më vonë për të përfshirë të plagosurit, të sëmurët dhe të mbyturit të anijeve në luftë në det, dhe qeveritë miratuan ligje të tjera, të tilla si konventat e Hagës, për të mbrojtur viktimat e luftës. Në të njëjtën kohë, KNKK zgjeroi punën e vet, duke ndërmarr aktivitete të reja si vizita të burgosurve të luftës dhe transmetimi i listave me emra në mënyrë që familjet e tyre të mund të qetësoheshin. Në shekullit të 19, Henry Dunant, vizionit të cilit kishtë ndimuar në fillimin e gjithë procesit, jeton të në errësirë në një fshat malor zviceran. Dështimet e ti në biznes e kishtë ndetyruar të tërhiqej nga Gjeneva dhe nga një rol aktiv në Kryqin e Kuq. Por në vitin 1901, a ju bo marësi i parë së bashku me pacifistin frances Frederic Passy i çmimit Nobel për pace. Dunant vdes në vitin 1910, në atë kohë në Evropë, Amerikën Veriore dhe Jugore, Azi dhe Afrikë, kryqi i Kuq dhe konventat e Gjenevës kishin zënë rënjë. Të dy do të vijeshin në një provë të rënd gjatë luftës së parë botërore. Që nga krijimi i saj në vitin 1863, objektivi i vetëm ka qenë të sigurojë mbrojtje dhe ndihmë për viktimat e konfliktit të armatosur dhe grindjeve. Ai e bën këtë ndërmjet veprimit të saj të drejtpërdrejt në mbar botën, si dhe duke inkurajuar zhvillimin e së drejtës ndërkombëtare humanitare dhe duke promovuar respektimin e tij nga qeveritë dhe të gjithë bartësit e armëve. Përndryshe, dita e 8 maje shënohet edhe në Kosovë këtë vit me motën "Çdo gjë e bëjmë me zemër". E Danimarka është vendi më i lumtur në botë, që do të thotë që edhe fëmijët atje janë më të lumtur. Por se cilat janë disa nga metodat daneze për edukimin e fëmijëve dhe që kanë treguar sigurisht efekt shmërin, e mësojmë nga materiali në vazhdim. Në çdo vit kalendarik, shtetet e botës i hyjnë garës për vendin më të lumtur në botë. E në krye të kësaj liste, vazhdimisht e kemi Danimarkën, e cila radhitet në top 5 vende me popullsinë më të lumtur në botë. Po çfarë bën një shtet kaq të lumtur dhe si edukohen ata ndryshe nga pjesa tjetër e planetit? Prindrit danez në raportin e tyre me familje kanë disa rregulla strikte në mënyrën e mësimit dhe qasje me fëmijët e tyre. Për shembull, prindrit danez i mësojnë që të vegjëlit e shprehin emocionet, i lënë të përballin me realitetin dhe nuk i japin urdhra. Vetëm duke qenë të pavarur dhe pa kufizime, fëmijët mund të mësojnë nga të gjitha situatat, madje dhe nga lojat. Fëmijët danez duan të luajnë shumë, madje dhe kur janë të angazhuar me shkollën. Prindërit atje i mësojnë fëmijët të mos gjykojnë dhe të vlerësojnë gjithmonë pikpamjen e të tjerëve. Në Danimarkë, fëmijët nuk kanë detyra shtëpie. Mësuesit fillojnë të caktojnë detyra kur ata janë në një moshë më të rritur. Kjo u lejon atyre të luajnë më shumë dhe të eksplorojnë.
prindri danez nuk i jepi minje ndëshkime, por përpiqen t'ja shpjegojnë në mënyrën që ata të kuptojnë. Nëse një fëmijë bën diçka të gabuar, duat i jepin shpjegimin atyre, arsye dhe pse duat të bëjnë dhe ku gaboj. Vetëm në këtë mënyrë, fëmija mund të mësoj. Prindët danes punojnë shumë në lidhje me komunikimin me fëmijët e tyre dhe krejt kjo ka bërë jo më kohë të rritën në një ambient harmonik. E tani mi të dashur, erdhi koha të realizojmë dhe intervistën e parë për sot, kur ma shumë ma kalavlak në studio se kom pas me qenë se sot do të flasim për një temë mjaft në interes për gjithë ne. E kemi në studio të ftuar Sabri Tërnova, drejtor për shërbime me konsumator në KEC, Valbona Kadriaj, drejtoresh për cilësi, siguri dhe trajnime, Faruk Gjukaj, drejtor për investime. Mirë mëngjesi dhe mirë se ardhët. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, mirë së gjithë. Do me thonë këto problemet e rrymës, tarifat, faturat, më në përgjigjet mi gjithë krejt sigurisht po besoj sot në këtë emision. Shpresojmë që po. Atëherë, zonja Valbona, viti 2023 realisht filloj mbarë, të themi, për sektorën e juaj ku certifikuat dhe në tri kategorit ISO standardeve. A mund nga të regoni më shumë për ne gjithë shikuesit, paka shumë për rëndësine të ra? Po, për një dekad, ne se KEC kemi bërë një punë të jashtë zakonçme në përmirësimin e proceseve të punës më nga kompanisë. E gjithë kjo me qëllim të ofrimit të një shërbimi sa më cilësor për konsumatorë dhe rrjedhimisht edhe përmirësimit të performancës e kompanisë. Gjatë kësaj kohë jemi fokusuar jashtëzakonisht shumë në avancimin e proceseve të punës, në përmirësimin e performancës së brendshme dhe tani për një dekadë kur po flasim të arriturat janë të shumta, janë nga sektor të ndryshëm disa pi të cilav ne sot do t'i ndajmë bashkë me juve, duke ditur se ne vim nga sektori energjisë, sigurisht që rëndësi të jashtëzakonshme i kemi dhënë edhe shëndetit dhe sigurisë në punë. Për këtë kemi ndërtuar një sistem të menaxhimit të sigurisë dhe shëndetit në punë që na çonte certifikimet ndërkombëtare. Në vazhdimsi kemi investuar në trajnimin e vazhdueshëm të punonjësve të kompanisë, kjo me qëllim të vetëdijesimit që ka kjo fushë. Gjithashtu kemi investuar në trajnimet të vazhdueshme, thash. Flasim pak për llojin e trajnimeve. Po, trajnimet janë të natyrave të ndryshme, varësisht nga vlerësimi i nevojave për trajnim që ne i bëjmë në kompani. Tu fillon nga trajnime teknike, trajnime jo teknike, trajnime të shkallësive të buta që janë të njohura, ICT se kështu me radhë. Do më thonë, investimit janë të fushave të ndryshme, janë shumë dimensionale dhe një rëndësi e thashe i kemi kushtu shëndetit dhe sigurisë në punë, kjo për faktin se ne vim nga një sektor që konsiderohet me rrezikshmëri të lartë, kisha me thonë, kemi investu shumë ndër vite me qëllim të krijimit të kushteve sa më të mira për punë, njërë që punëtorët të ndihen të sigurt gjatë operimit në stabilimentet elektroenergjetike, po ashtu KEC është një kompani e licensuar për ofrimin e këtyre shërbimeve, dhe përmes ekspertëve që ne kemi kualifiku brenda kompanisë, arrim që ta mirëmbajmë sistemin në mënyrë të vazhdueshme. E thash trajnimet po ashtu janë një komponente mjaft e rëndësishme, kemi për këtë KEC në vitin 2018 ka themelu qendrën e trajnimit, pjesëmarrësit të cilët marrin pjesë në këto trajnime në qendrën e trajnimit kanë mundësi që njohuritë e tyre të rifreskojnë dhe shkallësit po ashtu në mënyrë të vazhdueshme, të përfitojnë njohuri dhe shkasi të reja që më pastaj ato të kenë mundësi të implementohen në vendin e tyre të punës. Po ashtu, qendra trajnimit në KEC është një qendër e licensuar për ofrimin e kualifikimeve profesionale nga siguria dhe shëndetin e punë. Gjithashtu, një rëndësi të veçantë i kemi dhënë edhe programeve zhvillimore që lidhen me përgjegjësitë e korporatës ndaj komunitetit. Për këtë kemi investuar jashtëzakonisht shumë dhe për një dekadë janë 10 gjenerata të KEC Akademi që kanë përfituar nga trajnimet të cilat janë implementuar në kompaninë tonë. Janë pra këto programe që njihen programe për përgjegjësi sociale të korporatave dhe përmes këtyre programeve të rinjet kanë pasur mundësi që
të kuptojnë më mirë se si konceptet e mësuara në shkolla dhe universitete aplikohen në ambient të pune, të zhvillojnë përvoja unike gjatë qëndrimit të përbashkët me kolegët e tyre, si dhe të kualifikohen në mënyrë të vazhdueshme. Ofroni ambiente që i plotëson kushtet për këtë që po e flisni? Gjithsesi, kemi kriju një infrastrukturë jashtëzakonisht të mirë për organizimin e trajnimeve dhe, dhe programeve të tilla. Dhe tani, kur e kthejmë kokën prapa, për një dekadë ne mund të krenohemi me ata rriturat në këtë fushë. Janë rreth 600 nxënës dhe student që kanë përfituar përmes këtyre programeve, të cilët përveç aftësimit të vazhdueshëm profesional kanë pasur edhe mundësi të punësimit në kompani. Aktualisht të punësuar nga gjitha gjeneratat janë rreth 60% të tyre. Dhe fal këtyre investimeve, kësaj pune të jashtëzakonshme, tani mund të flasim për statistika optimiste që janë në raport me zvoglimin e aksidenteve dhe incidenteve në punë, në raport me numrin e trajnimeve për ditë të secilit punësuar në kompani. Sigurisht që këto projekte janë realizuar në bashkëpunim me institucione të ndryshme, duke filluar nga Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, me Universitetin e Prishtinës Hasan Prishtina, me Universitetin Boazicin nga Turqia, e kështu me radhë. Po tani gjithë kjo punë që kemi bërë, gjithë këto të arritura, kanë pas për qëllim që të orientojnë kompaninë në mënyrë sa më profesionale në arritjen e objektivave të saja, që do thotë përmirësimin e performancës së vazhdueshme të kompanisë dhe në vitin 2022 KEC është certifikuar me 3 standarde ndërkombëtare me ISO 9001 që është sistemi menaxhimit të cilësisë, me ISO 45001 që është sistemi menaxhimit të sigurisë dhe shëndetit në punë dhe ISO 14001 që është sistemi i menaxhimit të mjedisit. Përmes këtij sistemi të integruar të menaxhimit, ne kemi arritur që kompaninë të orientojmë më drejt në mënyrë më profesionale në arritjen e aktiviteteve të saj, të jemi të fokusuar më shumë të konsumatorët dhe gjithsesi në mënyrë të vazhdueshme të rrisim efikasitetin dhe efektivitetin e kompanisë. Çka po më intereson tjetër, si qëndron puna e të them sigurimit të punëtorve në vendin e punës, sa i kushtoni rëndësi kësaj pjese? O e thashë se na vim nga një sektor që është me rrezikshmëri të lartë dhe këtë komponente sigurisht e trajtojmë me shumë kujdes. Punëtorët e KEC-it që nga viti 2013 kanë sigurimin shëndetësor. Kanë apo jo? Po ashtu në bazë të ligjit për siguri dhe shëndet në punë, ne jemi të obliguar që t'i dërgojmë punëtorët edhe në kontrole të rregullta sistematike, gjë që e bëjmë një gjatë të tillë. Domethënë, gjithë infrastrukturën e nevojshme e zbatueshme, themi ligjore në Kosovë, ne e respektojmë. Po ashtu të gjitha punët, aktivitetet, pajisjet, mjetet, janë në përputhje me normat dhe standardet ndërkombëtare për punë të sigurt, edhe shëndet dhe sigurinë e punë. Mirë shumë, atëherë zotri Tërnova, me qenë se faturat e reja kanë hyrë dhe në fuqi me datën 1 prill, e kemi një farë ndjesie të gjithë ne qytetarët se mund të kursim një farë forme energjinë elektrike. Flasim pak a shumë për këtë ndryshimin që ka ndohë. Për tarifat, po është e vërtet që kemi një ngritje të tarifave për një përqindje relativisht të caktuar edhe të madhe, 15%. Mirë po, kjo nuk do të thotë që ne nuk do të mund të vazhdojmë procedurën tona për udhëzime dhe informimin e konsumatorëve se si mund të kursehet energjia elektrike. Këtë kemi edhe si traditë, në këtë dekadën e kaluar, ne kemi qenë zakonisht të, jashtëzakonisht të fokusuar në tek konsumatori dhe informimi i tyre në lidhje me kursimin e energjisë dhe për çdo vit pothuajse kemi lëshuar broshura dhe me të cilat kemi informuar konsumatorët se si mund të konkretisht të kursejnë energjinë elektrike si, edhe sa i përket sasisë së kilovatëve të shpenzuar po dhe mënyrës ose kohës se kur do të mund të shfrytëzojnë energjinë elektrike në mënyrë që fatura tyre të jetë sa më e vogël. Po ashtu përmes kursimit kemi synuar edhe zvoglimin e konsumit të gjithëmbashëm të në Republikën e Kosovës, me çka kemi kemi ruajtur buxhetin e spori konsumatorëve ton, po ashtu edhe të Republikës së Kosovës, sepse nuk kemi pasur për një kohë të gjatë kemi importuar sasi shumë të vogla të energjisë elektrike. Dhe po ashtu kemi ndikuar edhe në ambient, sepse kursimi i energjisë elektrike është, si që përmendi edhe drejtoresha Valbon, kemi përgjegjësi sociale korporative
Dhe në këtë aspekt kemi të bëjmë edhe me kursim të energjisë në nivel global të dhe ruajtje të ambientit. Kjo nga ato arsye pse tarifa. Se ne duhet të kursejmë energjinë elektrike. Apo ka efekt kjo mënyrë? Kemi pasur efekte jashtëzakonisht të mira, sidomos tash në gjatë krizës kemi pasur fushota të një pasnjëshme lidhe me kursimin e energjisë elektrike, deri sa kemi shkuar edhe në atë nivel që kemi treguar se secila pajisje se si mund të kursehet, me secilin pajisje dhe sa mund të kursehet, kur mund të kursehet, dhe edhe pse shumica konsumatorëve tonë vazhdojnë të kursejnë, besoj që vazhdojnë të kursejnë dhe dinë si të kursejnë, fushotat kanë ndikuar që kjo të minimizohet ose të shkohet në shkollën më të lartë të mundshme të kursimit të energjisë elektrike. Mirë po e gjithë kjo ka sjellë frytet e veta dhe konsumatorët tonë tani më dinë të kursejnë, edhe ne si vend shpresojmë të mos kemi nevojë të importojmë energji me çmime të cilat dy vitet e kaluara kanë qenë jashtëzakonisht të larta, edhe mos themi të papërballueshme për buxhetin tonë. Sigurisht, faturat e energjisë elektrike në shumicën e rasteve janë të papërballueshme për qytetarët, po e përmendët shumë mirë një problem global që po ndodh me energjinë elektrike dhe sigurisht që kjo është rruga më e mirë ose më e shpejt për ta mundësuar edhe kursimin e energjisë elektrike. Me qenë se jemi të kursimin e energjisë elektrike, në çfarë orë mund të apërdorim rrymën me të lirë? Për fatin tonë, gjatë kohës së natës, që ne i themi tashmë prej orës 23 deri në ora 8 të mëngjes, është tarifa e lirë, e cila ka një çmim 2.3 herë më të vogël se sa ajo gjatë ditës. Andaj edhe konsumatorët tonë tashmë herët që janë të informuar një shumicë madhe dhe pajisjet të cilat shpenzojnë shumë më shumë energji, ato janë tani më një farë forme të monitoruar dhe të përcjellur nga ona konsumatorët tonë dhe i shfrytëzojnë ato, mundohen aq sa është e mundur të shfrytëzojnë ato vetëm pas orës 23 ose gjatë sezonës së dimrit, e cila ka qenë edhe kriza më e madhe ose mungesa më e madhe energjisë elektrike, atëherë ka vlejtë prej orës 10 deri në ora 7 sepse me ndrimin e orës tashmë është shtyrë për një orë mrapa, sepse ato orët janë të programuara në mënyrë elektronike dhe nuk ndryshohet pse ndryshon koha, por mirë po ndryshojnë ashtu si që janë të programuara. Janë të njoftuar qytetarët për pajisjet të cilat them shpenzojnë më së shumti energji? Po. Kem filluar prej pajisjeve të cilat janë konsumuar, si zakonisht gjatë sezonës së dimrit e kem pas fushatat më të mëdha, e cila si pajisje kemi qenë jashtëzakonisht të fokusuar në kaldojat ose tek konsumatorët të cilët shfrytëzojnë energjinë elektrike përmes kaldojave dhe shpenzimet e tyre, jemi munduar t'i udhëzojmë se si mund të kursejnë si në sasi të energjisë elektrike, po edhe në orë, në kohë. Mi shumë, kur jemi tek shërbimet për konsumatorin, tek departamenti juaj, çfarë lloj shërbimesh mund të marrin qytetarët saktësisht? Po, shërbimi i vetëm kushtimisht të themi është furnizimi me energji elektrike i kecit dhe kjo është produkti vetëm të cilët e shërbim. Ne mirë po, me gjithatë kemi kërkesat për kyqe dhe kërkesa për ngritje të cilësisë e furnizimit me energji elektrike për shkak të tensionit të dobët. Keni parasysh se në dekadën të cilën e kemi kaluar kanë qenë me plot sfida dhe probleme me të cilat është doshur ne si punëtor të kecit të përballemi me konsumatorët tonë, e nuk ka qenë as pak e lehtë duke pas parasysh se kemi trashëguar një rrjet jashtëzakonisht të vjetër me pak investime në 2 ose 3 dekadat e kaluara para se të fillojmë me 2013, mirë po falë për kushtimit dhe angazhimit maksimal të gjithë punëtorëve, po edhe menaxhmentit kemi arritur të kemi një gjendje jashtëzakonisht shumë më të mirë se sa atë që kemi trashëguar në vitin 2013, dhe për këtë arsye tani më jemi pak më komod në raport me konsumatorin. Dua t'i falenderoj gjithë konsumatorët tonë për mirëkuptimin të cilën ata e kanë pasur në rast të ndërprerjeve, e sidomos ato të cilat kanë ndodhur për shkak të investimeve. Mirë po, ka shumë prej tyre që pas investimeve të cilat i kemi kryer, nuk kam pasur falenderime dhe nuk ka më probleme. Mirë shumë.
keni parasysh se kemi trashëguar ankecin me një numër prej afërsisht 400.000 konsumatorë, ndërsa tani për 10 vite jemi 700.000, i kemi 700.000 konsumatorë, që ka do të thotë se kërkesa për energji ka qenë jashtëzakonisht e shtuar në mënyrë eksponenciale. Mirë po, fal angazhimit përsëri po thëmë të punëtorëve tonë, ne kemi arritur të ju dalim në ballë nevojave të konsumatorëve tonë, me çka kemi arritur një standard të mirë të shërbimit me konsumatorë, krejt kjo fal angazhimit të punëtorëve dhe menaxhmentit. Sigurisht. Tani më duat potencoj që kemi në kuptim edhe kursimit edhe të shërbimit me konsumatorë, kemi projektet cilat kanë filluar të iniciohen dhe procedohen për mes neve për konsumatorët të cilët fillojnë të, ose dëshirojnë të instalojnë kapacitetet solare në kulmet e objekteve të tyre, me çka do të arrijet edhe një kursim i mirë i energjisë elektrike me instalimin e këtyre kapaciteteve. Edhe buxheti do të jetë më mirë, edhe po buxheti, buxheti, po për ata të cilët kanë mundësi, është një mundësi mjaft e mirë e investimit dhe kjo do të bëj që shumë konsumatorë tonë të zvoglojnë faturën e tyre në minimum, me çka do të zvoglojnë edhe kërkesën e gjithëbashkëme të Kosovës për energji, po ashtu do të ketë edhe injektime të kësaj energjie në pika të ndryshme, me çka do të lehtësoj ose do të ndihmoj sistemi elektroenergjetik të Kosovës. Numri i tyre dita ditës është duke u rritur. Kemi parasysh se 2017 nuk ka pas asnjë konsumator që ka pas të instaluar solare. Nga viti 2018 deri në vitin 2021 kemi pas afërsisht 130 konsumatorë të cilët kanë instaluar solare në kulmet e tyre. Mirë po, vetëm në vitin 2022 kemi dyfishim të gjithë viteve të kaluara. Dhe trendi i rritjes së këtyre konsumatorëve është jashtëzakonisht i madh. Dhe besoj që edhe institucionet tona qeveritare do të ndihmojnë dhe do të ketë projekte që do të ndihmojnë këta konsumatorë të cilët dëshirojnë të investojnë në këto projekte. Do të ndihmojnë edhe gjithë shtetin, gjithë globin me qenë se duke mos shqyzuar energjinë. Dhe do të mbrojnë ambientin që është shumë e rëndësishme në vendin tonë për shkak të ndotjes të madhe që do të ndodhë. Definitivisht. Një tjetër kërkesë ose një tjetër çështje e cila ndërlidhet edhe me konsumatorët dhe me rrjetin elektronikitet është edhe kërkesa gjithnjë më shtuar tash në anën e kundërt e energjisë elektrike për vetura elektrike, me çka do të kemi nevojë të bëjmë përforcime dhe zgjerime të rrjetit, sepse mbushja ato mbushësit të cilët instalohen për mbushje të veturave elektrike kërkojnë kapacitete mjaft të mëdha, po edhe sasi të mëdha të energjisë elektrike, me çka tani më kemi edhe në planet tona investive me të cilat do të kthejmë po. Që Farukut do të shtjelloj më detale. I përmendëm Faruk disa pika, disa investime, por deshta sigurisht të kaloj tek ju me qenë se jeni të fokusuar në këtë drejtim. Ku është KEC momentalisht, në cilat regione jeni fokusuar sa i përket investimeve? Si sektor shumë i veçantë në KEC, dhe më thonë departamenti investimit, si që potencaj e drejtori zotë i Sabri, KEC e ka trashëguar një rjet të stërvjetruar, një të cilin rjet nuk është investuar me dekadat të tërë. Pas privatizimit, konkretisht në vitin 2013, KEC është zotuar që dhe të investoj dhe fokusin kryesor dhe të ketë në investime, konkretisht në rjetin e transmisionit, që t'ju ofroj të gjithë qytetarëve një kualitet të sigurt me energji elektrike. Gjatë kësaj dekade, janë investuar mbi 2300 projekte kapitale në tërë teritorin e Kosovës, ku me një përmbledhje të përgjithshme, janë vendosur mbi 18 milion shtylla të profileve të ndryshme. Që ka do të thotë që një numër i madhë dhe i në konsiderushëm i shtyllave të cilat kanë qenë të vjetruara, janë heshtë nga përdorimi, janë demolu dhe janë zhvendosur me shtylla të reja. Për gjatë këti viti, ne jemi duke
vazhduar investimet, jemi duke investuar në minimumin 250 projekte në tërë territorin e Kosovës, ku vlera këtyre projekteve është afër 30 milion euro, dhe të cilat projekte janë në implementim e sipër. E potencova edhe njëherë, jemi të fokusuar në gjithë territorin e Kosovës, jo vetëm në zonat të caktuara, dhe konkretisht në zonat urban, jemi duke implementuar projekte të standardeve ndërkombëtare, të cilat janë duke implementuar me kablon ndërkombëtor, me infrastrukturën ndërkombëtare, që me qëllimin që rrjetet ajrore, shtyllat të eliminohen, domethënë të kemi një pamje të bukur evropiane. Qytetit, sigurisht. Dërsa në zonat rurale, normal që jemi duke vendosur shtylla, kablot e izoluara, të cilat ofrojnë një siguri të konsiderueshme për qytetarët, qoftë siguri fizike, po një siguri në furnizim kualitativ me energji elektrike. Dërsa planifikimet për këtë vit, po edhe për vitin e ashme janë edhe 250, mbi 250 projekte tjera, të cilat i kemi në fazën e tenderimit, dhe të cilat mendojmë që shumë shpejt në shumë kontrata me operatorët dhe të startojmë edhe me këto projekte gjatë këti vitit. Ne kemi pasë edhe një pilot projekt nëse nuk gaboj me përdorimin e dronëve për të inspektuar gjendje në teren. Po, është një pilot projekt që është i takon i departamentit tjetër të operimeve, që është pilot projekt për verifikimin e rrjetave ekzistuese me dronë, të cilat i identifikojnë situatën në çdo shtylle apo çdo përqyesi në gjendjen ekzistuese që është. Dhe shumë mandë të këti aplikacioni apo këti programi, vim shumë shpejt deri të detektimi apo identifikimi i prishjeve që mundër më nëndodhë në rrjetët tonë. Sigurisht që për shërbimet, sigurin, cilësin dhe investimet e kecë nuk nga mjafton një emision të flasim, me qenë se sot e kemi kohën e kufizuar. Ju falenderoj nga zemra që ishit pjesë e emisionit të mëngjesit dhe ju dëshiroj projekte të reja të mdoja dhe si që të këtë e më herët së bashku t'ja dalim që ta bëjmë një ambjent sa më të mirë, sa më të qëndrueshëm për gjithë qytetarët duke filluar nga shtëpi tona. Mi që të dashë, kemi një blok të marketingut, pasaj lojme të orës 8, e ne do të shihemi sërish këtu në studio. Përshëndetje shikues të nderuar, jeni me edicionin informativ të orës 8 në ATV. Kryeministri i vendit Albin Kurti ka bërë të ditur se mbrëm në një event të organizuar, ka mirëpritur pjesëmarrësit e forumit të 20 ekonomik të Vjenës, ku këtë herë Kosova është një koqire e saj. A i thotë se bashkëpunimi ekonomik krijon shoqëri më të drejta e jo vetëm gjenerim të pasurisë. Bashkëpunimi ekonomik midis demokracive, jo vetëm që gjeneron pasuri, por gjithashtu mbështet vlerat tona të përbashkëta, duke krijuar shoqëri më të drejta dhe më të prosperuara për qytetarët tanë, ka shkruar Kurti. Sesioni i këtij forumi hapet sot në fillim nga ora 9 me fjalimin e kryeministrit Kurti. Kryetari i Parlamentit të shtetit të Austrisë Wolfgang Sobotka pritet të vizitoj sot Kosovën. Gjatë vizitës së tij në Kosovë, Sobotka do të zhvilloj edhe një takim me kryetarin e kuvendit të Kosovës Glauk Konjufca. Kjo është bërë e ditur përmes një njoftimi për media nga zyra e kuvendit të Kosovës. Takimi i pritet të nisë nga ora 11:30 dhe pas takimit do të mbahet konferencë për media. Pas përfundimit të konferencës, kryetarët Konjufca dhe Sobotka do të marrin pjesë në punëtorin për demokraci Demos dhe do të bashkëbisedojnë me nxënës fillorist në hollin e kuvendit. Qeveria e Kosovës ka bërë gati projekt ligjin për fondin sovran si një nga zotimet e para dhe kryesore të saj, teksa dje u bë edhe prezantimi i këtij fondi nga ekspert dhe nga ata që morën pjesë në formimin e tij. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, derisa foli për rëndësinë e këtij fondi, tha se ekonomia e vendit do të stabilizohet dhe ndërmarrjet publike do të punojnë me profit. Projekt ligji për fondin sovran pritet që për pak ditë të dërgohet në qeveri për miratim. Fondi sovran po bëhet.
Prezantimi i tij u bë së në një konferencë të organizuar nga zyra e kryeministrit dhe Fondacioni Friedrich Ebert me mysafir të huaj e vendor e ata që ndihmuan në krijimin e tij. Teksa foli për rolin e këtij fondi, kryeministri Albin Kurti tha se me fondin sovran do stabilizohet ekonomia e vendit. Qeveria jonë qëndron fuqishëm mbrapa këtij vizioni, duke besuar që një nismë e tillë do të rezultojë me stabilizim të ekonomisë përmes diversitetit, krijim të profitit për shtetin përmes investimeve të mençura e me gjenerim të pasurisë për gjeneratat që vijnë. Duke folur para ekspertëve vendore të jashtëm e plot atyre që ndihmuan në krijimin e këtij fondi, Kurti tregoi edhe asetet që do i bartën këtij fondi derisa nuk la palavdruar edhe punën e qeverisë së tij në këto 2 vjet. Ndërmarrjet tona publike do të bëhen pjesë integrale e fondit në qëllim të mundësisë për rritje të investimeve të nevojshme për zhvillim ekonomik. Gjatë qeverisjes sonë 2 vjeçare, kemi shënuar rezultate signifikante në ekonomi. Kemi fuqizuar bordet e ndërmarrjeve publike me profesionistë nga sektori privat. Përmes tyre jemi siguruar që kontratat e dëmshme, keqpërdorimet e korrupsionit të mos zënë vend ndërmarrjet qendrore. Ndërmarrjet janë ringjallur e kthyer në shërbim të qytetarëve. Drejtori ekzekutiv Friedrich Ebert vlerësoi se krijimi i fundit sovran do jetë një hap domethënës për Kosovën. Ne gjithmonë besojmë shumë se ky do të jetë një hap domethënës për shtetin e Kosovës dhe të krijojë një lloj rrjeti ekonomik të zhvillimit të qëndrueshëm. Besojmë se do të jetë bazë qëndrueshme për zhvillimin e Kosovës dhe për një shoqëri të drejtë. Për këtë arsye jemi mbledhur dhe i kemi kushtuar vëmendje. Kam kënaqësi që themelimi i këtij fondi është bashkëpunim i frytshëm. Përgjigje për fondin sovran, tashmë ka përfunduar konsultimet publike dhe së shpejti pritet të tërgohet për miratim në qeveri e me pas edhe në kuvend. Njësia APS e termocentralit Kosova A ka përfunduar riparimin kapital të turbinës dhe generatorit, si dhe riparimin e kaldajës nga stafi i Kekut dhe kontraktor që kanë qenë të angazhuar më herët me kontrat korniz. Korporata Energjetike e Kosovës ka njoftuar se njësia APS, pas testimeve të rregullta provuese, është rikthyer në operim dhe është sinkronizuar me rjetin, duke ofruar kapacitet prej rreth 140 MW për orë. Termocentrali Kosova B gjatë vitit 2023 do të ketë dy remonte kapitale të njësive B1 dhe B2, se cila me kohë zgjatje 3 mujore. Si pas planifikimit, remonti kapitali njësis B2 pritë të përfundoj pas 3 muajve, kur edhe planifikot të filloj remonti kapitali njësis B1 thuhet në njoftim. Është përruar shtegu i shëndetit në Pargun e Gërmis në Prishtinë. Në gjatësi mbi 8 kilometra, ky shteg do t'ju mundësoj qytetarëve me sëmundje të ndryshme që ecjet e tyre t'i realizojnë më lehtë në natyrë. Kjo përshihet si një mundësi për një jetë më të mirë nga drejtuesit e shëndetësisë në komunën e Prishtinës. Kështu duket shtegu i shëndetit në Gërmi. Kjo rrugë mbi 8 km është dedikuar për ecjen e personave me sëmundje të zemrës, sëmundje kronike të veshkave e disa sëmundjeve të tjera. Drejtoria e shëndetësisë në Prishtinë, në bashkëpunim me Shoqatën e Kardiologëve të Kosovës, thonë se kanë për synim që të ngritet sa më shumë vendisimi i qytetarëve për efektet që sjell ecja në natyrë. Qëllimi i drejtorisë shëndetësisë domo ka qenë që realisht përveç një alternativa që sot janë për tratimin e pacientëve dhe shërbimeve që japin për mjekësinë primare, do të krijojnë alternativa tjera. Kjo është një pjesë do të bëhet pjesë e jetës njerëzve, ndoshta edhe pjesë e tretmanit që e duke ditur duke pas parasysh ndikimin e madh që ka në shëndetin e njeriu, domo ndërsa janë gjitha fushat. Mundësi më e mirë në radhë të parë për mjekët që ti adresojnë pacientët e tyre në një vend më të sigurt, sepse ne do të ndërmarrim aksionet e radhës që ky shteg të jetë më shumë i monitoruar dhe më shumë i qasëshëm. Për kras për ndërtimin e shtegot, janë edhe klubi Alpin Prishtina. O shteg i sigurt, o shteg me gjërësit saktume, ka pjërësit mirë edhe qashtë e mira, ka qasjet letë vetura, do thot me qenë se tarmen synohet me hecë ma shumë njerës që kanë probleme shëndetësore dhe jo vetëm, qasja në rrugën ku vjen ambulanta o shumë e letë edhe ky shteg i ka plëcu këto kushte.
Krijimi i shtegut të shëndetit në Gërmi u mbështet edhe nga USAID. Ndryshe, ky është një nga aktivitetet e zhvilluara në kuadër të javës së ndërgjegjësimit për pamjaftueshmëri të zemrës. Presidenti i Polonisë Andrzej Duda me ftesë të presidentit Bajram Begaj, më 10 dhe 11 maj do të zhvilloj vizitë zyrtare në Shqipëri. Sipas njoftimit për media të presidencës, kjo është vizita e parë zyrtare pas 20 vitësh e një presidenti polak në Shqipëri. Presidenti i Polonisë Duda pritet të mbërrijë në Shqipëri më 10 maj, ndërsa më 11 maj, nga ora 11, ai do të pritet me ndërimet e rastit nga presidenti Begaj në institucionin e presidentit të Republikës. Pas ceremonive të mirëseardhjes, të dy presidentët do të zhvillojnë një takim të veçantë dhe më pas do të kryesojnë delegacionet e të dy vendeve në një takim të zgjeruar. Pas takimit, të dy presidentët do të zhvillojnë edhe një konferencë për media. Demokratët amerikanë dhe republikanët ranë dakord për efektet negative të mediave sociale tek të miturit. Ata kanë paraqitur një projekt ligj dypartiak në Senatin amerikan, akti i mbrojtjes së fëmijëve në mediat sociale. Masa do të përcaktoj që fëmijët 9-13 vjeç janë të ndaluar nga rrjetet sociale dhe ata midis 13 dhe 17 vjeç kanë nevojë për pëlqimin e prindërve për të krijuar një llogari. Sipas ligjvënësve që propozuan ligjin, mediat sociale është përgjegjëse për përkeqësimin e krizës së shëndetit mendor në vend dhe gjithashtu ka kontribuar në rritjen e sjelljeve vetvrasëse tek fëmijët dhe të rinjt. Masa vjen pasi Kongresi po kërkon të bëj platformat e mediave sociale më të sigurta për fëmijët, ndër hipoteza është edhe ndalimi i TikTokut. TikTok has repeatedly chosen the path for more control, more surveillance, and more manipulation. Shikues të nderuar, ndoqët edicionin informativ të orës 8 në ATV, ndërsa në vazhdim juftoj të qëndroni me programin e mëngjesit në shoqërimin e Kaltrinës. Faleminderit shumë Genta për këto informacione. Miq të dashur, ne kështu po fillojmë me pjesën e dytë të emisionit Alarm. Mirëmëngjes për krejt ju që sapo jeni zgjuar. I kemi edhe një orë në dispozicion me kronika dhe mysafir në studio. Ju ftoj tani ta ndjekim së bashku një histori mjaft interesante për armët inteligjente të cilat synojnë të shmangin vdekjet. E shohim së bashku dhe kthehemi në studio me mysafir. E gjithë bota ndjek me vëmendje sa herë që ndodhin vrasjet më masive nga armët drejtuar njerëzve të pafajshëm. Sipas një studimi të kryer nga Universiteti i Harvardit, raportohet se vdekjet me armë janë rritur në nivel më të lartë në 32 vitet e fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E pikërisht kjo ka bërë që amerikanët të prodhojnë armë e cila kërkon njohjen e fytyrës dhe teknologjinë e gjurmëve të gishtrinjëve për të shkrepur, mundësi kjo tashmë e publikuar. Arma e dorës 9mm Smart Glock, me pamje futuriste për $1500, me porosi kjo do të dorëzohet në vitin 2024. Arma inteligjente skanon dy format e ID-s biometrike, e cila ka një senzor optik të gjurmëve të gishtrinjëve dhe njohjen 3D të fytyrës me infra të kuqe. E kjo për të siguruar që vetëm pronari vërtet i armës mund të aktivizoj armën e zjarrit, kështu duke zvogluar aksidentet dhe keqpërdorimin e armëve të vjedhura, apo të keq përdorura. Kompania cila me bazë gjendet në Bromfield, Colorado, shpreson që pistoleta saj do të pengoj ciklin e dhunës me armë në Amerikë. Andaj me shumë se 13.900 njerëz janë vrarë tashmë nga armët në SBA, vetëm në 4 muajt e partë të viti 2023, si pas arkivit jo fitimprues Gun Violence Archive. Arma inteligjente sipas BioFire mund të shmangë afërsisht 2/3 e vdekjeve nga armët që i atribuohen vetvrasjes në SBA çdo vit, një vlerësim që do të kishte arritur në 22.000 jetë të shpëtuara në vitin 2018. Por vlerësimi i BioFire është akuzuar si i fryer. Megjithatë, sipas raportit thuhet se ka reduktim të rrezikshmërisë së keqpërdorimit dhe numrit të vrasjeve.
E, kur jemi tek inteligjenca artificiale dhe të arriturat që po bëhen nga fusha e teknologjisë, sigurisht që janë të mëdha tashmë. Një të tillë kemi në Kosovë, ku kompania ka lansuar platformën Shqip.ai, ku pikërisht këto do të flasim në emision për synimin e kësaj kompanie, për këtë platformë dhe çfarë të mira mund të marrim nga kjo. Kam kënaqësinë që në studio ta kem Blinera Fazliaj dhe Vesa Bërdynaj. Mirëmëngjesit dhe mirë se ardhët. Mirë se jetët, faleminderit për pjesën. Është kënaqësi. Atëherë flasim fillimisht Blinera, ka ardhur ideja për të bërë këtë platformë, qëka është që pik.ai për gjithë shikuesit ta, për të qenë e më të kjo? Po, fillimisht, Quantix është të thot një kompani e zhvillimit softwareg, e cila është e bazume në Kosovë. Përveç Shqip.ai, normal kemi edhe produkte tjera, të cilat janë në bashkëpunim në partneritet me kompani tjera, ose janë in-house që të thot brenda kompanisë. Shqip.ai ka qenë si synim që me ndihmu komunitetin shqiptar që me pas më të lehtë transkriptimin e gjuhës shqipe nga e folura në të shkruar. Edhe si mungesë që kemi pas, do thotë ndër vite, këtë mungesë në komunitetin tonë, normalisht që kemi pas si nevojë që me ndihmu në transkriptim më të lehtë në fushat të ndryshme. Këto mundet me hyrë në fuqi në përdorim si në institucione, në kompani private, për individ dhe kështu me radhë. Ideja e pashtu edhe emrit normalisht ka qenë që Shqip.ai që me qenë edhe ma e kuptushme direkt për njerëzit se për çka mundet me gjithë përdorim. Mi shumë, kur si mund të apërdorim këtë platformë, qërë forma? Po, jave në kalume, në Ministër 7 Pelle kemi lansu dhe thët edhe për publikon, mundemi me gjithë në website si shqip.ai, është një form që shënon regjistra dhe momentit që klikon është një form ku mund është me e plëcu dhe janë disa dana bazike që duhet me i përmbush se cele. Si emrin, bi emrin, pozita, arsua sepse donë me e përdor edhe momentin që mbushet kja form edhe kompania do të thët e shqyrtan rastin se për çka mundet me u përdor. Pas taj varsisht për i kërkesës ju japet akses në përmjet e-mailës që sigurojnë në aplikem. Êshtë faljas kjo? Fillimisht, normal që e kemi mendu pako faljas, por kjo normalisht që dalën. Varsisht, a është institucion privat, a është institucion publik, apo individ. Edhe varsisht për nevojës edhe arsyes se pse ka më përdor, normalisht pasaj caktohet minutat të caktum për se cilin, edhe pas një kohë normal shikojnë me pagesë ose qëfar dëlloj. Sa përqendë është i sakt transkriptimi në Shqip.ai? Për momentin, transkriptimi është për 90%, edhe kemi pas shtu raste edhe që kemi testu edhe në për seanca, edhe në për kompanit në ndryshme, në për podcast, edhe ka qenë për 90%. Qëfar teste keni bërë ose qëfar dëlloj audio është? Po këto, kemi pas rastet ndryshme për shambull të parlamenteve, seancat ndryshme, të Vjosa Osmanit që i kemi edhe publike, po kemi pas edhe në për podcastit që ceka, e arrin kështu një nivel të për të naltë, do me thonë, 90% për 95%. E mirë aktor që, si me thonë, mundet me i detektu ndërsa dialektet nivel kogjat naltë. Ndeshta me dalë pikrisht e kjo me qenë se ne shqiptarët kemi dialekte në dialekte, për shambull nëse e kemi Tosk. Po, ideja është që sidomos në Tosk kresh, dhe më thonë gjuhën standarde, platforma ka efikasitet këgjatë lartë, përsa i morëm shambullit e seancave plenare që kanë rezultu në ashtu me rezultate mbi 90%, s'po mundem e jepë ashtu shifra shumë, po mbi 90% është minimalja. Po është në qanje me detektu dhe dialekte tjera, jena të i pos këtu. Po dojmë e perfekcionu në qatë aspekt që me mujtë me i detektu edhe dialektet gjegë që nështë ta janë pak ma problematike, të skërishtja, kështë që po. Po, normalisht fokusi ka qenë gjuhën sa dorte, po që mundet me i detekte dhe këto në dialektet tjera. Mi shumë, kur jemi të këqasja për të pasur qasje për mende që duhet të regjistrohemi, është procedurë që merë kose, ne jemi pak si dembel, si popull, kështë kërë jemi të rjetët, si domës përdorimin e teknologjisë, a këni bërë sama praktike për qasje, për regjistrem? Po, si që cika kemi lansu me 27 prill, edhe pritët që pe i kësa jave dhe thëtë, dherë në fund javës gjitha ta që kanë apliku me i apë qasje. Normal ta e marin në përmjet e-mailit.
në rast se i plotësojmë ato formularet, sa janë siguruar atë dhëna tonë tona që i jepim në këtë... Me konfidencialitet plot, do përton kompania i ka këtë dhëna, po rëthjesht kompania. Cila është arsyeja, ose të them, njëra nga arsyet pse nuk është bërë qasja automatike me njëherë për të... Po që më i me jep një kështë, thjesht që me u kuptu edhe prej juve. Zhvillimi i kësaj platforme i ka pasur gjatë do sfida. E ndërtu kanë qenë edhe, do më thonë, sfidat hardverike, që i bjen për me u, do më thonë, se cinë koncept, po më nuk da me bo sa ma të qartë, jo vesh për këtë... Edhe për shikusit, po, edhe për shikusit, se jo vesh më këtë aspektin e teknologjisë, do më thonë, kanë qenë dy sfida kryesore që na i kena pasë si kompani. Do më thonë, sfida e përmbajtjes edhe sfida e teknologjisë. Qa po du me thonë të kjo sfida e përmbajtjes është që në gjuhën Shqipe nuk ka audio, do më thonë, që thjesht janë audio të lexuara në gjuhën Shqipe pa zhurma, që na me mujtë me i morë qëta audio dhe me i përdorë tek algoritma tonë që me i zhvillu një sistem që bënë, dhe më thonë, transkriptimin e gjuhës folër, në gjuhë të shkrume. Dhe më thonë, sfida e parë ka në këto, në aspektin që o dashtë, si më thonë, në fillim me u fokusu veç me mbledhë për mbajtje, edhe ekipa është ka në organizume që e pjesa e parë, dhe më thonë, me u këthy një hapë mbrapa, me bo incizimet audios, kena pagu njerës, dhe më thonë, që ata thjesht puna e ty në okon me lezu. Do më thonë, qindra njerës janë konë të kupun veç me lezu për mbajtje, për arsye se nga ka vytë kontent. Pas taj është bo... A dini numrën e sa këta angazhuarve në këtë projekt? Në këtë pjesën e lezimit kanë qenë rrëth 200 persona. Wow. Po, ndërsa në pjesën e përmbajtjes, fjalla. Do më thonë, në pjesën e zhvillimit ka pas rrëth 20-25 persona, po ideja okon që njëve nga ka vytë kontent, do më thonë, hapi par ka qenë kontenti. Edhe ideja është... Përmbajtja, gjithë po, kemi ma të kjartë, për rësone të kuptoj. Se po më ndurna, po, mësë me përduar terminologi që... Edhe ideja u konë që, si më thonë, ata me ledzu, ose kam pos audje që kam pos me i shkru. Edhe u konë etapa e fundit që qëtu të dhona është dosh me u validu, për arsye se nuk gudzoj me ushqy makinen me kontent që nuk është valid, se pasaj nuk mund me të regu rezultat që na e presim. Edhe, do më thonë, kjo u konë sfida e parë. Sfida e dy që mund me underlidh me pytjen tonë është që për me u procesu qëtë të dhona, duhet njësi hardverike shumë e madhe, kapacitet shumë e madhe. Në e mojë me në fillim, kur kena, dhe më thonë, testu me këto loj përmbajtje, ka marrë shumë kohë, dhe më thonë, zi sa ditë për me bo një testim shumë thjesht, një audio. E për këtë arsye, dhe më thonë, përderi sa nevojitet kosto e lartë e hardverit, për momentin, dhe më thonë, na po mënduhemi që, si me thonë, verzion fillestar të jetë një kohë e caktuar që kemi mja ofru komunitetit, që ata me testu edhe me po vlerën e produktit. Se është, dhe më thonë, kjo që bebojmë nga dyga tash bisit, edhe unë e te edhe nëjra, është, letë themi, një mënyrë që shmune shme përdurë, që të audio e ngarkojmë në Shqipa i, edhe momentin që e ngarkojmë, ajo është në gjendje me transkriptu, po thuaj se në real time. E kjo është një... Wow, wow, wow. është një sfidë që deri tash nuk ka rrit me një zgjidje, po besi që kompania Quantix e ka rrit këto gjë mirë. Visa, po mendon që të zhvillimi kësaj pjesë, sidomos kurinat e inteligencë artificiale, po rrezikon njerion në përgjithësi? Duhet me të cekë shto që në aspektin e Shqip AI është një vegël që thjesht ka me lehtësu procesin, se kemi pas punë për shembull në disa aspekte, qeveria për shembull ka lënë që nuk janë seancat planore zgjasin me deri në 12 orë, ndoshta edhe ditë, edhe transkriptimi këtyna është kogja problem. E kjo ofron një mundësi që, si më thonë, më rane i kohë shumë shkurt me bo qatë transkriptim edhe pa marë parasysh që bot këtë transkriptim, ka që shpejt edhe ka që letë, sigurisht që du të me ka një person specifik që e bën kontrolimin e këti transkriptimi, kështë që nuk është ideja... Për gjithdo rast, apo? Për gjithdo rast në pos? Nuk është ideja me hejt njerës për i punar, ideja është që me shfrytzu në mënyrë sa ma profitabile edhe... Se jo, dhe më thonë, është mundësi shumë e mirë. Gjatë realizimit të këti projekti, që ka qenë për ty ma sfiduse? Për mu, mas fidu, se dhe më thonë, e të se i kam fillim që, si më thonë, kjo bledhja ose grumbullimi për mbajtës, për arsye se gjuha Shqipe, në gjuhën Shqipe është investu shumë pak, edhe nisi popull kemi investu, dhe më thonë, minimalisht, jem të full, nuk kemi pas diçka që kemi mujtë me shfrytzu, edhe kjo ka qenë, si më thonë, kjo ka qenë sfida e parë, që është doshtë nisi kompani me organizu qysh me handle, qysh me menagju, për arsye se, dhe më thonë, është pjesa ma bazë, po që në vitet, dhe më thonë, kruciale që me funksionalizu këtë proces. Kur jemi të mosha, a ka ndo një mosh të caktume që mundër me përdorë? Nuk ka, dhe më thonë, ideja kretë kryesore është që
mundet me gjithë përderim gjithë kënd. Tash, unë e përmenda qeverin, ko media, për shembul, ka një përderim ko gjatë mirë dhe në media, për arsye se po besej që shkjo që na përbojmë tash për momentin, ka me u dosht me u publiku edhe si tekst, edhe është një super zgjidhje e shpejtë që ti veç me ngarkushit video se audio, edhe me u transkriptu po thuaj se në real time. Kështu që e lehtëson. Me shfrytëzon e kohën. Edhe dashta unë lidhë edhe këto që kjo ka qenë munges dhe të thëtë në nivel këmtar. Edhe përveç institucioneve dhe kompanive kemi pa që ka pas interesim jashtë zakonisht madhe dhe prej medjave, prej studentve, kështu që normalisht që nuk ka në një moshë. Se jo, pun ka me na krymja këtu shumë. Për fond, cilat janë synimet cilat sigurisht i planifikonit, i realizoni si Shqip AI ose dhe si kompania Quantix? Po, duke marë parasysh që kemi shpenzu një kohë jashtëzakonisht madhe dhe jemi fokusu jashtëzakonisht shumë në Shqip.ai. Qëllimi jonë momentalisht është që me rritë ndoshta që të vedisimin pak edhe në vendin tonë, që përveç që ka me qenë ndime madhe edhe nuk ka me i zavendësu njerëzit, po vetëm za ka me ja letësu punën. Kështu që përmundohem që me u fokusu në qëtë pjesë që përveç që me shty për para Shqip.ai edhe me përveç zhvillime, dhe tëtë edhe mu mundu me ngrit një vedia edhe të popullet shqiptar, që është një ndim jashtë zakonisht e madhe, edhe është ndër inovacionet më të ndaja vitet e fundit për kombin shqiptar. Një shumë, Vesa Blini Rafa, i ndërës shumë që ishtë pjesë e misionet e mëngjezit, është knaci kur shok shto vajza të reja inteligente që përnojnë e për inteligencën në përgjësit, në letësojnë sigurisht jetën e punë e për ditë shme, është knaci. Falemderit. Jemi miqtë dashur, ndrojmë komplet tem të informacionit, duke u ftuar të ndjekim materialin për ankandin më të madh në historinë e bijuterive që po mbahet online në Gjenevë. Shitja e bijuterive të trashëgimtares miliardere austriake Heidi Hurten, e cila ndroi jetë në qershor të vitit 2022 në moshën 81 vjeçare, filloi para pak ditësh me një ankand online. Shtëpia e ankandeve Christie's hapi ankandin online të qindra bijuterive që i përkisnin miliarderes austriake. Javën e ardhshme në Gjenevë do të ofrohet më spektakulari prej rreth 400 bijuterive, tha zëdhënësja e shtëpisë së ankandeve Christie's për media zvicërane. Në Vjeshtë do të shiten 300 copë të tjera. Një nga gjevahiret më të vlefshëm është gjerdani i diamantit 9 karatësh në formë loti Brioleti of India. Legjenda thot se ajo i përkiste Eleanorës së Akuitanis, mbretëreshës së Francës në shekullin 12. Me gjitha të, si pas këshillit natyror të diamantit, egziston edhe një histori që ky diamant e kishte originën nga Afrika e Jugut dhe i përkiste Pierre Cartier, i cili shpiku një histori egzotike për të rritur vlerën e ti. Gjerdani vlerësohet të jetë 15.6 milion dolar. Si pas Christie's, vlera totale e koleksionit shkon deri në rreth 150 milion dolar. Kjo e bën këtë koleksionin më të vlefshëm të bijuterive private që janë shitur ndonjëherë në Ankand. Të ardhurat nga Ankandi janë destinuar për fondacionin humanitar të themeluar nga Hurten. Fondacioni Heidi Hurten financon kërkimet mjekësore dhe drejton një muze të inauguruar vitin e kaluar në zemër të Vjenës me koleksione të arti që ajo mblodhi gjatë jetës së saj, duke përfshirë vepra nga Pablo Picasso, Marc Chagall, Emil Nolde, Andy Warhol, Lucio Fontana dhe Damien Hirst. Është trashëgimtarja e Helmut Hurten, i cili ngriti themelet e pasurisë së tij gjatë epokës naziste, kur ai mori dyqane të mëdha të shpronësuara nga hebrejt. Heidi Hurten përgatiti një raport ekspertize i cili arriti në përfundimin në fillim të vitit 2022 se Helmut Hurten përfitoi nga grabitjet naziste. Christie's planifikon të dhurojë një pjesë të ardhurave nga Ankandi për një organizatë të dedikuar për kërkim dhe edukimin e Holokaustit. E
tani shikues të dashur, erdhi koha dhe pjesës më të mirë të emisionit Alarm, lojës shpërblyese që kemi çdo të hënë Memory Game, ku të gjithë ju mbi moshën 14 vjeç mund të bëheni sigurisht pjesë e kësaj loje duke telefonuar në numrat tonë të telefonit që për pak çaste do t'i keni në ekranet e juaja. Kjo lojë, ashtu siç e dini, zhvillohet në tri nivele. Kushdo që e merr më së shumti pikë do të fitoj shpërblimin. Kemi sot 4 shpërblime, kemi shpërblimin nga Natures, produktet që sigurisht përbëhen nga ekstrakte organike, të vërtetuara nga dermatologët, se e lën lëkurën e butë në momentin e kontaktit të kremit me lëkurën. Produktet e Natures janë të shumta, por për gjatë këtij edicioni do të dhurojmë një krem i cili mund të përdoret për duar dhe shputa. I kemi edhe 2 bileta për shfaqjen Profesor Jam Talent që do të mbahet në teatrin e AB-s Faruk Begolli këtë ajde. Personalisht e kom shikuar një 3-4 herë këtë shfaqje, nëse nuk jam gabim. Është një komedi e vërtet. Do me thonë keni me qëndru veç me duke qesh vazhdimisht gjatë gjithë shfaqjes. Shpërblimi tjetër do të jetë një parfem nga Euro Cosmetics. Tash po besoj që numrat veç që kemi gati, përderi sa shkoj me numra, one të hapi lojnë, se pas në arru krej të bo muhabet këtë me juve. Po besoj që e kemi edhe telefonatën e parë për sot. Por jo, kemi probleme me lidhje, po shkojmë me palme të kryeqytetit, momentalisht të shojmë se si janë edhe temperaturat, e ne do të kthehemi pastaj gati me lojen. Si që pam temperatura momentale në kryeqytet është duke shënuar 13 gradë Celsius. Ne miqtë të dashur do të kthehemi sigurisht që me lojën shpërblyese pasi që të rregullojmë disa probleme teknike që i kemi. Po shkojmë me kronikën e radhës që e përgatit zakonisht kolege on Rona Marku, pak showbiz ndërkombëtar e shihemi sërish. Ka 4 vite që aktoria Julia Roberts nuk është aktive në Hollywood, si që është dikur, dhe ajo ka shpjeguar se arsye është se ka dashur të përqendrohet tërësisht e martesa dhe fëmijët e saj. Ajo theksoi se nuk do të thotë se është larguar përjetësisht nga aktrimi, por ka pasur nevojë të jetë sa më afër familjes, duke thënë se balancimi i kohës mes njerëzve të dashur dhe pasionit për aktrim është mjaft i vështirë për të.
Julia tha se sa më shumë vitet kalojnë, aq më selektive bëhet sa i përket roleve të saj në filma. Julia Roberts ka qenë prezente në filma që nga viti 1986 dhe shpesh ka treguar se kaluara e saj ishte mjaft e vështirë, por dashuria për aktrimin e kishte bërë më të fortë dhe më pozitive në situata të ndryshme të jetës së saj. Modela Gigi Hadid dhe Leonardo DiCaprio janë fotografuar sërish bashkë në Manhattan. Ata ishin në një restorant italian dhe Leonardo ishte larguar nga aty i pari dhe pas 3 minutave modela. Nuk është hera e parë që ata shihen në praninë njëri tjetrit, por hera e fundit që u pan bashkë ishte muaji mars pas eventit të çmimeve Oscar. Ndryshe, Leonardo muaj më parë kishte bërë një deklaratë duke thënë se nuk ndjehet mirë që akuzohet për lidhjet e tij të dashurisë me vajza shumë të reja në moshë. Sidoqoftë, Gigi Hadid dhe Leonardo DiCaprio kanë 20 vite diferencë në moshë. Ndryshe nga Leonardo, Gigi Hadid ka një vajzë 2 vjeçare me ishte dashurin e saj Zayn Malik. Rita Ora ka njoftuar se ka pranuar çmimin Brit Billion sepse ka grumbulluar 1 miliard shikime. Ajo falenderoi të gjithë ata që kanë dëgjuar muzikën e saj ndër vite dhe njoftoi se albumi i saj i ri do të publikohet më 14 korrik, duke uruar që do të ketë 1 miliard shikime të tjera. Rita vazhdon të komentohet për veshjen e saj në Met Gala 2023, që po cilësohet si një nga veshjet më të mira të ngjarjes. Atër gati jemi me lojme fillu, mundësesh numra t'i kemi ndalje regjia, për diri sa, so, po rekujtojme dhe njerë lojen Memory Game, për kretju që s'kini mri me lu këtë lojë se me po në televizion, është lojë paka shumë që ka të bëj me kujtesën, do t'i zgjidhni nga dy figura të njëta që t'i qëloni, dhe kush ka mësë shumë t'i pik në fund, do të jetë ai i cili do të fitoj shpërblimin. Sot i kemi 4 shpërblime, kështu që shpresoj që ti kemi spaku 4 lidhje me qenë se jemi edhe në fond drejt fundit të emisionit Alarm, që ti marrin të gjithë shpërblimet e tyre. Atëherë po besoj kemi veç telefonatën e parë për sot. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Me kë po bisedojmë? Ramadan Marina për Prizrenin. Përshëndetje zotri Ramadan, çu kena Prizrenin? Shëndetje, bukur, kohë e mirë. Venin, njënin prej venëve ma të bukra në Kosovë, a? Po, mirë se vini për vikend. Faleminderit, faleminderit, me shumë krasi e vizitojnë Prizrenin. Atëherë, jeni të informuar për lojnë, apo jo, e dini paka shumë se? Po, po. Shka po bëtë fjallë, a jemi gati? Po. Atëherë, po fillojnë me lojnë, i keni dalje numrat? Nisi treshi? Jo. Ju lutem komunikoni vetëm me telefon, me qenë se do t'jeni më mirë edhe me kohën, me sekundat. As 2 katër. Me telefon, a? Po, veç me telefon dhe gjani. Po, me t'i keni në televizor. Një tre, jo. 2 katër. Jo. 5 6. Po. 4-3. Jo. Mirë shumë, shkojmë me nivelin e mesëm. I keni numrat? Regjia, nëse keni mundësi në dalë numrat. 5-7. 5-7, jo. Nuk pisha numrat. 10-12. Jo. 9-5. Jo. 2-3. 2-3. As 2-3. 6-12. 6-12. Jo. 5-10. 5-10. Jo. Në gjyrat e njëta, për si janë produktet e njëta. Të 5-10. 9-3. Jo.
Po m'vjen keq, koha ka mbaru, gjësej pik të tolje, 82 nga 300. Qëndroni me ne, nuk e di se si do të shkoj puna me shikuesi tjerë, se dere qëfar pik të tolje do të fitojnë. Kështu që në fond do t'a zgjellim edhe fituesit. Fajnë dere të shumë, t'falja Prizrenit. Atër po besoj kemi edhe një telefonat tjetër, vetëm sigurohem sepse kemi probleme teknike. Kemi probleme me rjet. E kemi, apo? Mirë më ngjesi. Ju përshëndet, Vahide nga Prishtina. Si e zonja Vahide? Mirë, falim deret, jo? Mirë, falim deret. Po shkoj me lojën, në gati e ne? Gati. Atëherë, loja filloj. I keni gjithse 1 minutë e 40 sekunda në dispozicion. Jo, 1-4, nuk janë njëta. 2-5. As 2-5. 1-5. Po. 2-4. Po dhe 3-6. Shkoj me nivelin e mesëm. I keni numrat në dalje? 1-5. 1-5, jo. 2-6. Jo. 3-7. 3-7. Jo. 4-8. 4-8, jo. I kene 20 sekunda në dispozicion. Nëmbët? Jo. Nëmbët? Dëmbët? Jo. Gjashtat? Gjashtat, jo. 20 sekunda. 4-5? Po. Yes! Vazhdo një lutem? Nëmbët? Nëmbët, jo. 2-12. Po më vjen keq pik totale, 124 nga 300, nuk është keq, shumë mirë është faktikisht, po koha mbaroj. Zonja Vahide, qëndroni me ne për të njoftuar në fond se a keni fituar. E kemi shikuesin tjetër, mirë më ngjesi. Alo? Apo më dëgjoni? Alo? Përshëndetje, zonjë, me kë po bisedojmë? Mirë më ngjesi. Mirë më ngjesi. Jemi me loja? Po, jeni drejt për drejt, nëse keni mundësi të prezentoni, sepse na duhet për lojë në fund. Remzia, se i dio. Po, zonja Remzia, po filloj me lojë, na, gati jeni. Okej. Okay. Atëherë numrat i keni në dalje? Po. 0 numrat ju lutem, mos hum dhe kohë. Në 2. Sekondat po shkojnë shpajt. Në 2. Jo. 3-4. Jo. 3. Po. 3. Po, 3. U hapën, njëta. 5-6, po, dhe 2-4. Shkoj me nivelin e mesëm. I keni numrat në dalje. Kene 50 sekunda në dispozicion. Ok. Në 2. Jo. 3-4. Jo, as 3-4. Nuk janë hapë ende. I kemi hapë, po nuk janë. Ne, sigurisht tre. Ka ikë. 1-3. Po, bravo. Ne, 3. Po, hapën 1-3. Po. 5-6. 5-6, edhe 5-6. Minë shumë. I kene 14 sekunda. Po, hapën shumë.
Komunikoni vetëm me telefon. 2-4. Jo. 7-8. Jo. Atëherë sekonda të mbaruan, keni gjësej 137 pik nga gjësej 300 pik. Faleminderit shumë që ndroni me ne për të njoftuar në fund se kush do t'i fitoj këto 4 shpërblime. E kemi shikuesin e radhës, miru mëngjesi. Alo? Nuk po ndëgjohet në studio. Alo? Miru mëngjesi. Urnoni? Nëse keni mundësi, ose t'ja ngrit një zërin këtu në studio, kolegë, ose se nuk po e ndëgjoj. Nëse keni mundësi, u lutem, komunikoni vetëm me telefon, se pra ndaj përna shkaktojnë probleme. Ja nalë një zërin e revizorit, edhe komunikoni me letë. Edhe më mirë për juve, sepse fitoj një sekundat që ndërën. Okay. Me ka po visitoj me njerë zonë? Dhe një e dalimi. Jeni të njoftuar me lojën, po? Po. Atëherë po fillojmë. Okej. Okay. I ke numrat në dalje? I lutem zë dhe dy numra. Po. Një pet. Ne? Pet. Jo. Një tre. Një tre. Po. Nuk po ndëgjojnë e mirë, kështu që nëse keni mundësi ma kjartë, fa imderit, dy kjo, jo, as 2-4, jo, nuk është 2-4. Vazhdo një lute. 2-6. 2-6, jo. Sigurisht 2-5, ha? 2-5. Mirë shumë, shkojmë me nivelin e mesëm, i keni numrat nga 1-12, që janë 2, jo lute. 1-7. 1-7, jo. 1-4. Jo. 2-6. Jo. 3-5. 3-5, jo. 1-8. Jo. 10-2. 10-2, jo. 9-12. 9-12, jo. U, përna. 3 sekunda. Edhe 6-7. Po mbjen ketë se mbaruan sekunda, ti keni 108 pikë gjithsej. Qëndroni me ne deri në fund për të njoftuar nëse veç do t'jeni njëra nga fituesit, me qenë se sot i kemi 4 shpërblime. Po besoj që i kemi edhe shikuesin tjetër, miru mëngjesi. Alo? Alo? Mirëmëngjesi, zonjë. A jo me Orëzan Fani? Po, direkt me Kaltrinë në alarm jeni, drejt për drejt në ATV. Faleminderit. Mirë, faleminderit, jo? Nëse keni mundësi të prezentoni, sepse për lojë zakonisht në dunë. Teuta. Teuta, jeni oftu me lojën, apo? Po, po. Për nga shumë, atër jemi gati. Loja filloj? Po. Numrat i kene, ju lutem zëllë i dy? 3-4. 3-4, jo. 2-6. 2-6, po. 1-5. Jo. Se po abëm këto ma vonë, nuk përdi. 3-5. 3-5, komunikoni me telefonon një njëftoj. Po, 3-5 u hape dhe 1-4, shkojmë me nivelin e mesë. I kene numrat nga 1-12. Zgjënë një numër ju lutem, 2 faktikisht. 3-6. 3-6, jo. 1-6. Jo. 8-12. 8-12, jo. 5-7. Bravo, 5-7. U hape njëta, vazhdoni. 9-10. 9-10. Jo, në gjyrat e njëta, apo produkte tjera. Po këtë po apëm shumë avun, të nuk të shosë që latë ndeshë. Nuk besoj shumë, një sekundë është ashtë në pytje. 1-4. Jo.
12. E jo. 18. As 18. 10-19. 10-19. As 10-19. 2-3. 2-3. Jo. 1-2. Atëherë, Teuta, sekundat mbaruan, i keni 120 pikë gjësaj, që koqa mirë është. Qëndroni me ne deri në fund për të njoftuar nëse veç keni fituar shpërblimin. Kemi e telefonatën tjetër, mirëmëngjesi. Regjia, nëse keni mundësi pak të më njoftoni për pikët sa i kanë, edhe a kemi kohë akoma për të inkuadruar ndo një shikues tjetër për lojën shpërblyese? Ok, atëherë koha e lojës mbaroj, regjia ma bëjnë me dje, nuk kemi mundësi të vazhdojmë tutje me qenë se i kemi edhe programe tjera. Zotri Ramadani ka 80 pikë, Zonja Vahide 124, Zonja Remzije 137, Zonja Minire 108, Teuta 120. Atëherë të gjitha këto zonja kanë fituar nga një shpërblim. Kështu po i bje, sepse i kemi 4 shpërblime. Për zotri Ramadanin, për na vjen keq, shumë fat herave tjera. Miq të dashur, kështu i erdhi fund e një emisionit Alarm, me shpresë që keni kaluar dhe ju mirë, sikur se ne. Për momentin, do të kemi edhe, sigurisht, vazhdimin e programacionit në ATV, do të jeni me Robin, me emisionin e ti tashmë frekuencë, emisionin më të shikuar dhe më të dëgjuar në të gjithë shqiptarinë, sepse ka dëgjuas dhe shikuas edhe jashtë Kosovës, gurbeqar. Tema për sot, çka do të pyesni robotin artificial? Një temë mjaft interesante. Unë ju takoj nesër sërish këtu në ATV, deri nesër, mirëmbetëshit. Abonați-vă la canalul